Sintem-me na estação e trouxe a casa 10 chocos. Que na estação, por exemplo, cá na estação iniciando a 10 e lirida. Que na estação está na tudo, do të controlar, do të menagjohet nga distanca edhe do të operohet. Ma herë ka qenë në estação më të vjetra në Kosovë, në Kosovë tani me investimet e ria, kë në estação po ndërron edhe po modernizohet me gjitha pajisjet dhe stabilimentet e ria.